Shikues të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Para 9 muajsh hyri në fuqi ligji për ndalimin e duhanit në hapësira publike. Ne kemi pat nevojshme që në këto 2 muajt e fundit të dërgojmë ekipin ton hulumtues në heq më pak se 7 komunat e Kosovës në 52 lokale të ndryshme në kryqytet dhe jashtë kryqytetit që të shohim se deri në çfarë mase është duke o apliku ligji për ndalimin e duhanit në hapësira publike. Të dhënat nga kjo hulumtim janë alarmante dhe juftoj të ndishni pas kësaj interviste që do të bëj unë sonte. Para se ta shihni këtë hulumtim, me mua në studio e kam ftuar këtu Edita Tahirin, zëvendës kryeministre e Kosovës, dhe arsyeja pse kemi ftuar është se ishte pikërisht me 8 mars, që është nesër që bëhen 3 vjet, që kur Edita Tahiri, duke u përcjellur nga disa me lule e nga disa me duar, u nis për Bruxelles, për të filluar takimin e parë zyrtar të dialogut Kosovë-Serbi. E kam ftuar Edita Tahirin për të reflektuar se deri në çfarë mase janë zbatuar marrëveshjet që ajo i ka filluar me 8 mars 2011. Zyrtar Tahiri, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Dialogu teknika, ka me teknik? Tani, dialogu i viti 2011, atër kur edhe filloi, ka qenë dialog me karakter teknik, është biseduar për çështje teknike, ndërsa në fund të vitit 2012 ka filluar dialogu për normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve dhe nga pyetja juaj që insistua teknik, dua t'ju them që nuk ky dialog nuk është politik në kuptimin që vije kuqe ka qenë betet gjithmonë që në këto biseda asnjëherë nuk është bisedu për temat që janë të sovranitetit, të statusit pavarësisë Kosovës, të rregullimit mbrendshëm Kosovës dhe ne me kohë edhe unë me kohë si krye negociatore i kam siguruar edhe qytetarët edhe opinionin se janë disa vijat kuqe, pra në dialog të Brukselit nuk bisedohet çështja e pavarësisë, çështja e sovranitetit edhe çështja e rregullimit mbrendshëm. Prandaj gjitha marrëveshjet që kanë dalë deri tash janë në përputhje me ligjet e Kosovës dhe kushtetutën e Kosovës. Po insistoj sepse ju vetë thoni asaj kohe që nuk do të diskutoni, siç po thoni tash për çështje të brendshme të Kosovës. Fakt. Gjykatat, veriu, asociacioni, distribucioni rrymës, ujmani kreto, as po duken çështje të brendshme të Kosovës. Jo, këto nuk janë çështje të brendshme në kontekstin që është biseduar në Bruxelles. Në Bruxelles është biseduar për ndërhyrjet e Serbisë në prunë të mbrendshme të Kosovës, duke krijuar struktura paralele, ilegale, serbe, në të gjitha këto fusha që ju i përmendet, prandaj nevoja për të biseduar ka qenë nevoj që të bisedohet për zhbërjen e këtyre strukturave, dhe kjo është arrit përmes marrëveshjeve, por është dashur një garancë ndërkombëtare të cilën e ka bërë Bashkimi Evropian si ndërmjetëse e drejtë për drejtë. E sovranitetit që thoshit dhe të preket, e tash u formuan asociacioni i komunave të Kosovës. Në kjo nuk e prek as pak sovranitetit si pas ju shoh. Të dalim të asociacioni, pra të shohim se çfarë thot marrëveshja e Brukselit për këto çështje. Asociacioni i komunave me shumicë serbe është një asociacion i ngjashëm me atë që e kemi dhe ne kemi hulumtuar praktikat ndërkombëtare dhe konventën e pushtetit lokal apo kartën e pushtetit lokal të Bashkimit Evropian. Praktikisht nuk është vetëm rasti i Kosovës, po ka raste ku në një shtet mund ketë më shumë se një asociacion që lidhet me pushtetin lokal, mirë po ajo që është me rëndësi është që ky asociacion ka funksione koordinuese dhe konsultative, ashtu si që thot ligji për veçqeverisjen lokale e shtetit Kosovës dhe kushtetuta e Kosovës. E përbërja gjykatave që po diskutohet juve, s'po ju duket përbërja gjykatave në Kosovë, po diskutohet me Serbi, as është kjo që është e brendshme e Kosovës? Tani të dalim të gjykatat. E para është shumë e rëndësi që janë shuar gjykatat dhe prokurorit paralele. Është me rëndësi që janë shuar për mendimin tim. A është çështje e brendshme? Ç'është bisedat për gjykatat dhe vendosjen e sistemit unitar dhe shtrirjen e gjyqësisë shtetit Kosovës edhe në veri, po e bisedojmë Bruxelles sepse për të arritë këtë qëllim, Serbia duhet të tërhiqet
me strukturat paralele. Prandaj, ne, Serbia bisedon... Po pajtona që po e diskutojmë për me arrit një qëllim. Mirë po ju i keni thonë para 3 vjetëve këtu në studio tonë, më kujtojt sa e patët fillu, 2 sende. Ky dialog do të mbetë teknik. Nuk mbetë teknik. Ky dialog nuk do të diskutoj çështjet brendshme. Po ne e dim se Serbia kishte ndikimin çështjet brendshme, siç po ka edhe me na caktu zgjedhjet madje, kur po don ajo. Është diskutu për çështjet brendshme. Ai keni rapi shmonit, po këtu dy lagrata çash të mdhaja, jo që ne po ju ju kapim për fjalë, po ju kaq shumë i kemi proklamu. Vazhdimisht thoni që teknik mos u nisi veç teknik metët. Që shtu na thoshit zonja. Jo ta vesh nëse Makrion hapsiren, unë kam marrë tumë u përgjigj. A thoshit kështu, që ishte vetëm teknik. Ka marrë me u përgjigj, Makrion hapsiren, unë do të përgjigjem. E keni hapsiren. Në Bruxelles, me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, Serbia është aty për të zotu që do të ndërpres çfar do ndërhyrje ilegale në punët e mrendshme të Kosovës dhe për të gjitha fushat që i kemi bisedu, qoftë gjykata, qoftë siguria, qoftë energjia, telekomi apo fusha tjera, nga Serbia në bisedimet e Brukselit kërkohet që të zotohet për të shuajtur strukturat paralele, dërsa ne zotohemi që në kuadrë të ligjeve dhe kushtetutës së Kosovës të bëjmë integrimin e kësaj pjese të sërbëve të Kosovës, të cilët të penguar nga Serbia, si që dim të gjithë, nuk kanë pranuar të bëhen pjesë e institucioneve të shtetit Kosovës. Po shkojmë një nga një. Ende se kryva jeta. Dhe si që dini, ne si shtetë kemi qenë sukseshëm për të integru një pjesë të madhe të sërbëve. Mirë po, sërbët e veriut kanë qenë të pamundur për të integru, sepse Serbia kishte pretendime ndaj pasurive transishme strategjike që i ka veriu, pra Trepçën e ujmanin e të tjera si pasuri strategjike. Mirë po, kësa i erdhi fundi, më në fund, me këtë dialog teknik dhe me këtë dialog për normalizim, unë mund them se pas 15 vitesh, dhe pas shumë përpjekjes të shumë qeverive të shtetit ton, ma në fund kemi arrit ta nxjerrim Serbinë nga veriu, ka fillu procesi integrimit të sërbëve të veriut dhe po vendosim normalitetin, ligjin dhe po shtrim sovranitetin në këtë pjesë të shtetit ton. Do të shohim pik për pik se çka keni arrit. Po filloj prej temës tjetër të cilin e keni deklaru, kur shkuat para 3 vjetëve, deklaru që energjia, telekomunikacioni dhe të pagjeturit kanë me qenë njëna prej temave kryesore. Sot, edhe miqtë më të mëdhej edhe për krasit e dialogut, ju nxojnë shumë për të madhe që energjinë keni bërë temë, telekomunikacionin keni bërë temë, miqtë pagjeturit nuk keni arrit as ju, as kryeministri për kundër premtimeve që i ka dhënë me bërë temë në Bruxelles. Pse? Tema e energjisë dhe telekomit është bërë temë në Bruxelles sepse kemi pas struktura ilegale në fushën e energjisë edhe telekomit. Prandaj, duke pas operator ilegal të Serbisë në veri në këto dy fusha, u desh të gjindet rruga që këto operator ilegal të shuhen. Dhe kjo... Thonë që është ma pak prioritet, pa gjeturit, se ajo është e pytja ime. Po vetëm, mune... Nuk e keni diskutu të vjetë. Vështë ta kry njerë këte, po dalë edhe të pa gjeturit. Vetëm rëndë përshkojmë jeta. Pra, marveshjet e arritura në telekom dhe energji me 8 shtator 2013 i kanë dhënë fund veprimit e operatorve ilegal sërb në veri dhe kanë hapur shtegun që pra energjia dhe... Po, vetëm ta përfundoj se opinion e duhet me kuptu komplet që ka po du me thonë. Pra, rëndësia është shtrirja e sovranitetit Kosovës në fushën e energjisë telekomit edhe në veri dhe heqja e pengesave që Serbia ja ka bërë Kosovës në integrimin e shtetit të tonë në organizatat evropiane dhe ndërkombëtare në këto dy fusha dhe marrja e kodit shtetror telefonik të cilën politikisht Serbia e ka pengu deri te marrja. Po se kemi marrë kodin, halo. Tani po dalim te çështja e po shkojmë te pagjetur më pas, e kthejmë te kodi. Çështja e pagjeturve është shtruar në njërin nga raundet e dialogut teknik. Dhe në takim përveç se janë paraqit platformat, me fjalë tjera ne kemi paraqit kërkesat që i kemi ndaj Serbisë që t'i hap arkivat e ushtrisë Jugoslave ku janë të dhënat e pagjeturve shqiptar. Dhe të tjerve, në vitin 2011, më pas... Datën?
në ka qenë në muajin prill, më një herë. Në mars kanë fillu bisedimet, në prill ka qenë në agjendë. Edhe, me qa që keni kry? Më pas, kanë dalë çështjet tjera, dhe në anën tjetër, çështja e pagjeturve, ka qenë pjesë e një seance e kuvendit të Kosovës, ku në një mënyrë është arrit një rezolut me cilën ma është kundërshtuar që kjo temë të jetë në bisedime. Pavarësisht kundërshtimit. Apo do një me thonë ne si qeveri jo. Kosovart ju kanë dalu, Parlamenti Kosovës ju kanë dalu juve me... A nuk e din? Me dalë... A nuk e din që ka pas rezolut? Me diskutu për të pagjeturit? A se din? Po që ka dhona rezolut? Më së falin për të pagjeturit? Më së nakëteni të pagjeturit? Po, rezoluta ka kërku nga Kosovat të që qështja e të pagjeturve të mos bëhet pjesë e dialogut. Kjo ka qenë rezoluta. Pavarësisht kësaj rezolute, ne, me njerë sa fillun bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve ndërshtetërore mes Kosovës dhe Serbisë, kryeministri tha që pikën e parë e ka shtruar çështjen e pagjeturve. Megjithatë, nga ana e, kjo është muaji nëntor i vitit 2012. Edhe prapë që një vjet e gjysë, pse sa arritët marrëveshje? Kjo është çështje, agjendën e dialogut e përcakton Bashkimi Evropian. Dërsa ne si pal parashtrojmë... Pse ju si pal nuk po mundoni mi bo prioritet? Çështjet e popullatës ju që jo e prioritet, ajo për shumicën e njerëzve kanë prit që ju kanë përkroa, kanë prit që ju atë do të bëni prioritet, u bon 3 vjetë, u bon 3 vjetë, ata që ju shojnë thonë 3 vjetë këna prit, nuk ka pak zonja ta iri, qka i thuni veç atyne? Jeta, shiko, fakti që ne kemi shtru edhe në dialogun teknik, edhe në dialogun për normalizim çështjen e pagjeturve, mund t'ju garantoj që përparime ka pas sepse raporti i progresit i Bashkimit Evropian që obligon pra Serbin për çështjet e pagjeturve i ka dhënë theks të veçantë kësaj pune. Çka e obligon? E obligon si një prej standardeve evropiane që të ndriçoj rastet. A ka dot që shkojnë në krejt marveshje tjera? A ka dot? Preja se kërë musaroni se ka edhe përparime. Edhe kjo që tash Serbia hapi mundësin për varezën e rashkës mosaroni, se është rezultati lobizimeve në Bashkimin Evropian dhe me aleatët tjerë, sepse platforma e Komisionit Qeveritar ka identifikuar të gjitha varesat masive dhe atë platformë unë e kam në bisedimet e Brukselit. Pa varsisht që pala sërbe nuk dëshiron bisedoj, ne bisedoj me bëhen. Prandaj, një varkë arritjes janë në kuptimin e sensibilizimit të mëtejmë dhe rritjes angazhimeve të bëhes për të pagjeturve. A mundeni me më tregu, a i keni ra pishman që i keni pranu fusnotën, për cilën një bojë njohun, që ajo fusnotë që po citoheni shumë që keni thonë kam u shkri, jo që jo shkri, po shumë komentatorë po thonë që o ngri, edhe është kristalizu, o bo kristal. Shiko, tashmë varet sa kanë njerëzit njohuri për rezultatet marveshjes për bashkëpunimin rajonal, e cila po ashtu përfshin edhe qështjere fusnotës. Në cilën konferencë rajonale hymë ne? Nesër do tjetë loja e parë e futbolit, për e parë Kosova, po futet në arenë ndërkomtare për futbol në saje të fusnotës, sepse shtetet... Kur po e gjirojmë emisionin shpe marte, po kjo ka ndohë, ku transmitohet, po vazhdojmë, po... Shtetet të cilat nuk e kanë njohur Kosovën, ato janë bërë penges për qështjen e Kosovës, pra, nuk është Serbia. Në Bashkimin Evropian janë 5 shtete, të cilat ende se kanë njohur. Pra ndaj, për të tejkaluar pengesat e këtyre shteteve, dhe për të marrë ne marveshjen stabilizim asocim, që tashma kanë njës bisedime. A du tashma me një dialog me këto 5 shtete tashme fillu? Për njohjen e shtetësisën i shteti, duhet me i botë të gjitham angazhime diplomatike. Pra ndaj, shtetet që nuk e kanë njofë Kosovë, në saje të kësaj fusnote, i kanë hequr pengesat, Kosova sot ka hapi për kapitullin e marveshjes stabilizim asocim. Pas ishte ideja që ju me shku me bu dialog në mënyrë që këto 5 shtete me fillu me na njoftë. E jo me shku me bu dialog që me siguru një marveshje, në basë cilës prapë të 5 shtete nuk na njoftën. Ne e morëm fusnotën, po nuk na njoftën 5 shtete. Jeta, po vjen keqë, po shikim bardhezi. Po. A ta spjegoj pëse është bardhezi? Sepse këto 5 shtete, vërtet ende se ka njohur, por kanë zbutur qëndrimin dhe sot mund thuhet se disa prej tyre janë krejt afër njohjes dhe disa të tjera edhe pak janë ato që janë largë njohjes.
Shtu që ka përparime, kanë evolu qëndrimi i këtyre shteteve. Nëse e kanë zbut, a kanë mena në shkru mëse onë që to shtetin, parlamentet e tyre nëse janë zbut? Jo. Jeta, shiko, shumë gjëra janë thanë jo, edhe nga ti edhe nga një piesë e skeptikve. Por ja që gjërat po zhvillohen ndryshe, kush e ka mendu që Kosova mund të merë marrëveshjen stabilizim asocim me 5 mosnjohës? Po ja që e kemi. Po e merë një që që ka dhonë Tajvanit, që që ka dhonë vendeve palestineze, që si marrëveshje trektore? Po sështë të morë marrëveshje si shtet, po si entitet tjetër, jo si shtet. A të vazhdoj? Po veç, për korekci, duhemi me saksu qëfar marveshje, trektore, ku për nënshkru, nuk është e njëta që e ka bo Mali e Zi, për shembo. Është ndryshe, është e ngjashme që e ka bo Tajvani, Hong Kongu edhe vendet palestinese. Jeta, ne kemi hyrë në procesin e marveshje stabilizim asocim. A mund të ma thush ti marveshja e stabilizim asocim u ipet shteteve apo jo? Munët mu bo edhe mes entiteteve që si janë shteteve. Me ligjet e bëjes, mësaja u ipet shteteve aspirante dhe ne jemi një prej shteteve aspirante. Nëse u ipet, kjo kishtë me shku të shtetet antare më në shkru. Në prill, kjo e jona nuk shkoj njëjt. Këtu, vinë në prill, dhe atër festojmë bashkë që Kosova vendosi marrëdhënie kontraktuale me bashkimin evropian edhe në rrethana kur 5 vende ende se njohën. Por, për parimi i Kosovës nuk është vetëm raport me BE-n. Më lejo të them se Kosova pas dialogut ka rritur numrin e njohjeve, është bërë antare e BRD-s dhe praktikisht gjeografia diplomatike e njohjeve është rritur në gjithë botën. Unë mendoj se dialogu i Brukselit Kosovës ja ka forcuar imazhin si shteti i ri, sepse Kosova ka dëshmu që edhe në marrëdhënie ndërkombëtare ka aftësi, si edhe shtetet tjera, për çfarë do sfidash. Se nuk ka qenë letë të bisedohet, shiko, ti nuk po e shtron, por nuk ka qenë letë bisedohet me ish okupatorin, i cili nuk ka kërku as falje për gjenocid dhe nuk e ka njohur Kosovën. Por, as Kosova nuk është shteti i parë që e bën këtë dialog, as edhe... Shpliqi me okupatorin, keni me bu marveshje për pagjeturit, e jo mas pari për punë që jënë ma dytësore. Për neve ka qenë parësore ndoshtë atë pagjeturit. Kjo është prit. Pagjeturit, besoj që e ke parasish që i përfshin gjithë, nuk janë vetëm një komunitet. Kisha dashtë me... Edhe dyta, Mosaro, Kosova ka dalë gjithë mon fitu se në për dialogje. Në Rambuje ka fitu. Serbia u bombardu. Në Vjen fitoj. Shpalli pavarësin me mbështetjet madhe. Tash, me këte dialog dhe me reforma... Masi që bombardu, ajo po hynë Evropë. Arriti sukseset të tila që kërkush s'ka mujtë me i parashiku mas bombardimit. Sinqerisht, po më vjen keq për këtë konstatim. As liberalizim të vizave s'kemi, ata kanë hy liberalizim të vizave. Munët më këshyre dhe qështu. Në gjyrat që shpo ishini ju, jënë shumë pembe. Në 7.000 atë jënë bardhe zi, po t'juja atë jënë pembe. Jeta, më lejo tani të flasë për Serbin edhe perspektivën e saj në Bashkimin Evropian. E para, Serbia ka nisur ma herët procesin e aplikimit për aspiratat evropiane, në kemi nisë ma vonë, sepse ne kemi pas një proces më të gjatë derit e pavarësia. E dyta, Serbia... Shumë mirë që i kanë arritë, së putojmë i përgjopë, po du mi të tregu që Serbia nuk është bashkë humpëse, kur përfundë e që vitoria është fituse. Ta përfundojmë? Tani, Serbia nuk mund të prosperojnë në bashkimin evropian pa njohur pavarësin e Kosovës. Nuk po e thonë kështu, ju po e thuni kështu, zonja Tahiri, kjo është deklarate madhe. Kërkush po i thotë Serbisë që ju duni me e njohë. Unë do të vazhdoj me të thonë shdoj e këte deklarate. A ko kush e ka thonë këte përveç jush? Cili diplomat? Në bardhe zi publikisht e ka thonë diplomati huaj. Jo, mas pari të flasim që ka thotë korniza negociatore për Serbin në thot normalizim i marrëdhënieve, nuk thot njohje, normalizim thot. A ka aty një kapitull 35 i cili krye këput miret me kushtimet që ka Serbia në raport me Kosovën? Njohja në kapitullin. A është thanë që kushti kryesor për Serbin për të ecë për para bëjës është Kosova, prej fyle, shton, rompe e të tjerë. Qka dim publikës një Tahiri, orë që ju e keni qitë pri punë e qeveria jonë, një ambasador që e ka thonë këtë kush Serbi, kuri a i tha, duni me njoftë Kosovën, nëse doni me hy, ju e qitë pri punë, qka zdimna? Jeta, a i
nuk po di ken po e citon, por un ambasadori e kam po, nga fillim, në Beograd, shiko, un kur kam fillu në 2011 bisedimet, e kam thon ndoshta ndër deklaratat e para që ky proces kam e çu deri te njohja e pavarësisë së Kosovës nga Serbia. Edhe dyta, mund të them që ndoshta nuk janë bërë krejt eksplicite qëndrimet e disa shteteve që vendosin për ardhmërit e vendeve që aspirojnë në BE, por disa shtete kryesore jeta në takimet e drejt për detra që kemi pas, kanë bërë të njohur qëndrimin se Serbia pa e njohur pavarësinë e Kosovës, nuk mund të bëhet antare e BE-s, ndërsa ne kemi shtu edhe një kusht edhe një kërkes që është aprovu. A do në me ditë cila është ajo kërkes? Po ju mund një me shtru, edhe pa gjetur jo, një me shtru, po si keni ari. Jo, është aprovu. Përveç që kushtit të njohjes pavarësisë Kosovës, Serbis do t'i pa mundësohet të përdor çfarëdo mekanizmi në rastin e antarësimit të Kosovës në BE. Pra, kjo është rruga, këto janë të aprovume nga vendi marsit, të cilët sot nuk shprehen deri në fund se librave kadastral ke apo ama janë edhe si jemi kërka. Etë, dalim edhe për pikë keni bënë një raport shumë të mirë, më i komplimentu. Qeveria e Kosovës i ka çuar një raport të vlerësimit Brukselit se sa deri në çfarë mase Serbia është tu e implementuar. Ai din pse kemi bërë të mirë? E keni bërë këtë raport, mirë po, ky raport është dërguar me 16 janar 2014, si vjet, e është dërgu një muj me vënesë, një muj pasi që Catherine Ashton e ka qenë letrën e vet të gjithë ministrat të punëve të jashtme të vendeve anëtare ku e komplimenton Serbinë, ku i thot shumë mirë ka bo Serbia, në substancë thot implementimi është gati për mbyllur, ju e keni leju mas pari me u dhonë data, me u bo vendimi për me u dhonë data Serbisë që ka qenë zanë si mirë edhe meriton me e fillu negociatat për me, me hi në BE, edhe pas një muaj, tek pas një muaj, jeni qu prej gjumit, dikush kush me thonë, edhe keni qu raport se qysh po zbatohet marrëveshja. Ky raport as është dosh një muaj për para, më qu? Pse keni vënë? Ju keni njohuri vetëm për këtë raport. Shikoni, raportet i shkojnë Brukselit për çdo fush regullisht. Edhe para daljes e zonjës e shton me raport, ne raportojmë regullisht për gjendjen për zbatimin dhe për problemet zbatim dhe sfidat. Duke e par, edhe për kundër raportet veçanta për çdo fush, duke e par zonjën Ashton që doli me një raport me dimenzione egzageruse, unë mora vendim që t'i shkoj ky raport, nëse pra edhe një në mënyrë përmjetëse. Nëse ju i raportoni regulisht, që doli ajo me vlerësime egzageruse, po, nëse ju e pasket raportu? Bashkimi Evropian i ka politikat e veta, ata janë një aktor në këtë proces bisedimesh, na jemi një aktor Bashkimi Evropian pala mundet me rajt, me thonë një implementu marveshit, nëse ju si keni raportu. Unë thash që ka pas exagerime, duke pa exagerimet, ka shku raporti jonë, jo për përdorime mediale të mbrendshme, po për t'ja bërë medie Bashkimit Evropian, perspektiva e shtetit Kosovës për gjendje në zbatim është kjo në detale si që ke pa eskanuar plotësisht. Në detale. Me të gjitha, mos harojmë, ka shumë për parësi. Shumë i nevojshme kishme qenë katetori, nëntori, e jo një anë. Ka shku, jeta. Ka, vetëm, në zdi me keni kontaktu kur e keni marë këtë raport, u desh me ja u dhonë edhe raportet veç e veç për çdo fush. Kanë shku, regull të shkojnë. Mirë, ju... Shiko, ka një institucion po them, tashma që i bën këto. Parësia pse po them që është i mirë, është, edhe që më duket interesant, ju kur e fillu të këtë intervjis, po thuni që është zbatu marveshja për strukturat paralele me u qmontu, a në fakt në këtë raport ju buoni fer, para Bashkimit Evropian, ju buoni drejt edhe thuni, në faqe 4, thuni, është bërë progres i limituar në fushat civilojnë, në polici, ende funksionojnë strukturat paralele të Serbisë. Ende, ju i kallëzoni Ashtonit, faleminderit për këto, që zyret e MUP-in Serbi halas janë mbyll. Ju këtë e thuni zonja Tahiri me 15 janor 2014. Se tash pre... Tash keni... janë kryje ta. Preja po. Falë këti raporti, po po. Falë këti raporti, edhe falë angazhimit serios të Bashkimit Evropian, janë mshud të gjitha zyrat e MUP-it, por edhe është bërë integrimi i plot i atyre
sërbe të cilët kanë qenë të interesuar të bëhen pjesë e policisë Kosovës. Cilët integrimi? Ata që raportojnë MUP-ita? Ata sot u gjendën zyrtar të MUP-it ose të policisë Kosovës, janë policisë të Kosovës që po i raportojnë MUP-it. U arrestuan sot edhe jonë veri, për shtërpse, midis shtërpse, midis Kosovës. Nuk është vetëm rasti sot. Ka qenë edhe në nëntor, kur ka pas zgjedhje lokale në Kosovë, në pjesën veriore është arrestu po ashtu edhe një pjesëtar i ish MUP-it, i cili ka vepru, ka shkel marveshjen. Këto janë raste kur ne, se marveshjet zbatohen, por ka edhe defekte. Kur ka defekte, ne ushtrojmë sovranitetin. Edhe sot në Shtërpce, dhe atëherë në nëntor në Mitrovicën veriore, kemi ushtru sovranitetin, ata që kanë shkel marveshjen janë arrestu. Pra, me rëndësik e kemi marveshje ndërkomtare dhe marveshja ndërkomtare na mundëson edhe e zbatojmë marveshjen, edhe kontrollojmë shuarjen e plot strukturave dhe faktori ndërkomtar është në bështetës. Mirë po, strukturat paralele në veri nuk janë çmëtuar. Ne kemi përvojën ekipit tonë ulumtues, unë vetë isha në veri duke ulumtuar emisioni për Ylli Verevanovicin, gjatë gjirimit na erdhen pjesëtar të pa civil të cilët na pytën se çka jemi duke bërë dhe na lutën më ndal struktura ashtu të tilla çfarë i kom pa dhe para disa viteve me ndal xhirimin mos më inqizu. Do të thonë ata vazhdojnë me funksionum. Kjo është një informatë e mirë, unë ju mendoj se atë ditë kur ju ka ndodhur kjo, u desh më një herë me na shkruajt si qytetar, si medium gazetaresk apo elektronik të na lajmëroni, sepse çështja e Kosovës, çështja e cenimit të sovranitetit Kosovës që është bërë nga Serbia, çështja e integrimit sërbe të veriut në institucionet tona, është punë e shtetit, shoqërisë, qeverisë, gjithë të institucioneve. Qysh me ju lajmëru, kur e kuptum që qaj njëti që kishte ardhë, ishte zyrtari sigurimit komunës. Ai njëtën punë që e ka bo si paralel sonte me vones që po më lajmëron, u deshtë me njerë kur të ka ndodhë, si qytetare e përgjithshme, me na njoftu, sepse në kuadrë qeverisë vepron zyra për dialogun, për zbatimin, dhe unë do të mirja me njerë parasysh dhe do të i drejtoja një letër bëjes. Apo në shkutit tema tjera, që ka i thuni në lirit levizjet, që ka i thuni disa vërprimtarve të cilt jën halon në lista për me u arestu nëse shkojnë në Serbi. Njerës prapë friksohen, ju pasi që keni shkuat marveshje, a e dini, a keni kërku për Serbis, se kush është në lista të tyne për arest, për arsyt të njëta si Hasan Ebazi, që ka qenë shpionim ndaj NATO-s, që ka qenë përshkak aktivitetit patriotik që e kam bo këtu. A e dini sa shqiptar jënë në rrezik me u arestu në formë të tillë? E di listën të ata, e kam parasysh, kur kemi bisedu për lëvizjen e lirë, ne kemi inicu sepse ka pas kërkesa edhe janë disa politikanë tanë të cilët janë në ato lista dhe ju kanë kryu edhe probleme si Zotit Çeku. Qështja e til, gana i njën, a keni listën e shtënë njërëzë? Nësë mund kemi listë, ata që e kanë lansu listën e kanë, por individet kanë bisedu me mu, jo, individi mu ka afru, për shambull, për me më tregu që është në listën e til. Mirë po, kjo qështje kur është tru, Bashkimi Evropian ka pas këte përgjigje. Të gjitha tema do të finë në rendite, për të normalizuar mardhanjet, por do ko dhe prioritete. Ko, ko, 3 vjetë, po ju thrasim as 3 vjetë. Tani, a mund t'ju njoftoj jeta që me përfundimin e shuarjes e strukturave të gjykatave dhe prokurorive dhe integrimin që pritet të ndodhë në fasin e ardhshme, ne rumbullaksojmë një proces transition, sepse sot rezultati kryesor është që 4 komunat në pjesën veriore për herë të parë funksionojnë me ligjet e Kosovës, me shtetin e Kosovës. Unë jam takuar me kryetarët e komunave, përveç për Mitrovicën veriore që erdi për fatësi susja. A e dini që hala, po kalojnë kamionët në për kalime ilegale? A e interesu me më ndëgju, a e interesu me më ndëgju gjithë procesin, apo dëshiron me i theksu vetëm këto mangësit që unë e respektoj? Mangësit i keni theksu edhe ju, po ju citojnë raportin e ju, pa, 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 që keni kalzu pa, pa, që strukturat e paralele po egzistojnë. E unë po ju them që edhe sot, para emisionit, e kontaktu në policinë e Kosovës. Po mjen keq, po jetu e përgjithsu, a ban të dalojmë për çka egzistojnë e për çka nuk egzistojnë? Janë shu komunat paralele ilegale. Janë shu policia paralele, shu
mbrojtja civile... Ka hi nën Kosovë, në institucionet Kosovës, jo, dhe bojnë një të punë që e kam bu. Jo, nuk e paske lecu mi raporti. Intimidojnë njështë. Jo, jo, unë jam këtu përmet njoftu. Raport thuët qartë. Kam betur pa u zhbë ky mekanizm ilegal i mbrojtjes civile. Mirë po thëm qartë që Eshton ka kërku që deri me 31 mars të shuhen. Por edhe ne kërkojmë me ngulm që të shuhen dhe pjestarët e tyre të integrohen. Mirë, pëse s'kemi hala kod Kosovës pra, nëse keni negociu për Telekom? Nuk po donë me ndëgju për rezultate tjera? Jo, po shkojmë të kod Kosovës. Po, adin sa është më rëndësi me ndëgju edhe pak? Ndëgju, zonja nuk donë, antë pozitive sonte nuk po donë me diskutu apo jo? I thatë, në gjysore që jeni të fol, i thatë qka jo, është për juve jeta, progres. Besoj që për opinionin, jeta është mirë edhe progresi, po e edhe sfida. Nuk është që se thatë, po, tash kod pëse s'kemi, a banë me ditë? Te kodi po dalim, por duhet për opinionin një fjali. Jeta mas 15 vitesh për fundimit të lyftës, për e të parë, 4 komunat veri, punojnë me kushtetutën, me sistemën shtetërore, do të punojnë me vullat e Kosovës, me ligjet e Kosovës. Ky është përparimi madh jeta. Mirë. Tani dalim të kodi. Te çështja e kodit, si që dini, Kosovës i ka takuar kodi telefonik shtetëror, edhe në kone ishë Jugoslavis, por pengesat ja ka krijuar Serbia. Marveshja e Telekomit ka arritur që Serbia të zotohet që heq pengesat politike dhe për këte garanton bëja. Pra, nëse Serbia provon të pengoj, është me 8 shtator 2013. 2013. Po. E tani, sot, pse se kemi këtë kod? Pas arritjes së marveshjes, vjen koha e arritjes së planit akcional. Pas arritjes... A ka mujtë më bëhë kjo? Po, jetën, tre pal janë në tavolin. Po? Na erdha këtu unë në emision, po? Dhe ta 15 minuta u morëm se tha ti duhet me regullu njerë kretë teknikën. Unë të prita ti vetëm je këtu me një ekip, jo me tri pal, 15 minuta shkoj teknika. A ti kemi tri aktorë, dy shtete, Kosova dhe Serbia, dhe një faktor evropian. Pra, mund ju informoj se jemi afër përfundimit të planit akcional, në ndërko jemi të punu me bashkimin evropian, që aplikimi në emër të Kosovës të bëhet nga bëja, po bëja me qenë se si organizas mund të bëj, është në kërkim të një shteti i cili mund të bëj, në këtë rast Austria është paraqitur vullnetarisht, dhe shpresoj... Kod kemi me pas kod? Kodin kur të na jep ITU. Me rëndësi që ne si shtet... E, kur do të na jep ITU? Me rëndësi që ne si shtet, një që se qeveri e Kosovës... Jo, me rëndësi jo me pas kod, jo veç me lyp. Veç me rëndësi që ne trasum rrugën për kodin, që 15 vjetë s'ka mujtë mu trasu. Këto janë sukseset. Me rëndësi është edhe me njerëz me fillu me shfrytzu kodin. Po, dhe ta shfrytzojnë shumë shpejt, dhe kur vi herën tjetër, mos më thirë shpejt, po kur vi në vjesht me kod. E kena ble biletën, kur njëse treni së me rëndësi, na biletën e kena. Që ta thash, ti thirëm vjesht, dhe kodin do të kemë. U bo, po më pëlqen shumë. E more premtimin, thirëm vjesht, kodin do të kemë. Do të ras. Nuk kom pyte për numri. Qfar do tjetë kodin? 33. Ose 34. Faleminderes. 33 e maj mirë. Po shkor ma shpejt. Do t'i them atje, jeta se t'i edhin që kam një simpati për ty pavarësisht që më ndërhyn, sepse ke arrit të ndikosh shumë në zhvillimin e mendimit kritik të shoqërisë tonë, shtetit tonë, prandaj pavarësisht ndërhyrjeve. Jo, unë po luftoj për hapësirën që po më duhet këtu, për ndryshe vlerësimet e mia nuk janë tash. Faleminderit. Po sinqerisht e kam mendimi kritik na duhet dhe ti je një faktor që ke ndikuar në atë proces. Për çate po shkoj te kadastra se këtu kemi shumë. Lutem, lutem, po unë. Kadastra po e di pa ka shumë çfarë pyetjesh kanë. Po natyrisht të punës së juaj. Shtator 2011 jeni marrë vesh me Serbinë me i dhënë kopjet e librave kadastral. Domethënë këtë ka pas shumë a shumë kohë se se te fusha energjisë, te telekomit që i keni negociu tash vonë. Pse prej shtatorit 2011 nuk është arrit, tash jo veç nuk arrit, po qëfar problemi i madh ka dalë kur gjykata kushtetuese Serbisë ka nxerë një vendim, masi që e morën ata datën, u qurë me nxerë vendim që kjo është qenë ka ilegale, a kjo është qenësore për Kosovën.
Para disa dite, Parlamenti Serbis thot që s'duhet mi adhon Kosovës. As kopjet, na ushtyshin për kopje a originale, tash as kopje s'dojnë mi adhon. Qysh dënë mi dalë kësaj punë? Jeta ndoshta kam me dve fasu, vet ngecja në këtë marveshje është me fajn ton. Jo vetëm? Jo, jo, me fajn ton. Se kemi kalu ligjin për kadastra? Jo për kadastra, por ligjin i cili kryon një mekanism, i cili do të bëj krahasimin e katastrave të shtetit Kosovës që janë rekonstruu pas luftës me dokumentat që Serbia i ka marrë që kthehen, sepse po dyshojmë që këto dokumenta që kthehen nga Serbia mund të jenë të manipuluara, andaj duhet të bëhet një krahasim përmes një agjencioni teknik. Po hajde tash kallëzoni pse nuk po kalohet ligjit. Ligji nuk tash jon? Tash po ju shpjegoj. Në kohën kur është mbrim marrëveshja ka qenë shtatori 2011-s, ende Kosova ka qenë me një mbikëqyrje ndërkombëtare. Derisa erdhi koha që ky ligj të miratohet, mbikëqyrja ndërkombëtare përfundoi, ndërsa ky ligj parashë edhe një rol të BE-s në verifikim, të cilën unë e mbështes, sepse edhe unë mendoj që duhet të ketë një faktor i tretë si është BE-ja, që kur ne si shtet bëjmë krahasimin e dokumentacionit ton katastral me këto që kthehen nga ish okupatorit, ketë edhe një palë tretë me dëshmu që janë manipulu. Prandaj unë e mbështes, po vjen keq që komisioni parlamentar, se s'duhet me qenë veç komision vlerësues i cili jo zyrtarisht e vlerëson, e duhuni me shtin ligj, me thyni në mënyrë këtë përfundim të mbikëqyrjes ndërkombëtare, sepse me shti bashkinë ndërkombëtare në këtë ligj po i bën që hala na mbikëqyrin në një formë apo tjetër. Unë bështes edhe, po më vjen keq që nuk më kaftu komisioni parlamentar dhe jam e gatshme nëse do të më ftojnë. Unë bështes jeta që të kemi përfaqësimin e BE-s në procesin e krahasimit, se nëse Serbia ka manipuluar... Se s'po i besoni juve, as Kosovarve s'po i besoni? Jo, jo për shkak të neve, po për shkak nëse Serbia ka manipulu me dokumenta, ne duhet t'i tregojmë botës dhe kur e kemi një faktor të tretë që është aty vëzhgues në këtë proces, mendoj se jemi më kredibil, sepse kur flet për diçka të ish okupatorit involvohen gjykime dhe paragjykime. Prandaj, një rol i BE-s në këtë proces për mendimin tim është i rëndësishëm. Përveç manipulimeve që kanë ndodhur në Serbi, pas luftës, edhe ne nuk kemi qenë perfekt në trajtimin dhe ndërtimin e institucioneve apo databazave. Prandaj, unë them që do t'i qenë shumë e rëndësi që në kjo agjension teknik të jetë kredibil. Po mirë, nëse nuk kemi qenë, tash jeni ju qeveri, e nështë tash do t'jemi, se ju jeni qeverisje. Po, kuvendit duhet t'a miratoj, është në dorën e kuvendit. Ndërsa kjo e Serbis, kjo që Serbia... Me qëta të edhe kjo është problem. Tuse e cila tash e kundërshtoi, na kanë ndihmu sepse ne dilnim të vetmit përgjegjës për vonesën. Po çu kanë ndihmu, rezultati është që s'kena librat kadastrave, ju vetëm mosharo, i cili është fajtuar për mos realizimin. Jemi duke marrë një minus nga BE-ja për shkak se kemi vonë këtë ligj, ndërsa unë edhe njëherë ftoj kuvendin me këtë rast, kuvendin e Kosovës, ligji për këtë agjencion për krahasim është shumë i rëndësishëm. Edhe nëse kuvendi po të ndëgjoj ka dhe kalon, ju prapë keni problemin e Serbisë. Çka po i thuni qytetarëve të Kosovës që ju shkut me negociu për kadastra, e tash edhe mas në shkrimit, mas tri vjetëve pas, apet nuk kanë me na u kthy libra se Serbia e ka ndru menjen. Pak informacione, sepse... Jo, jo, informacione, çka po i thuni? Jo, të rëndësishme që ka ndodhë në Serbi lidhur me kadastrat, nëse të duhet. Serbia tashma ka fillu dorëzim. Sepse i ka bërë skanimin pavarësisht që ju të gjithave tash e kanë ulë. Lejo të flas me informacionet e BE-s. Në janar kanë dorëzuar një pjesë. Një pjesë. Mirë, po është aq e vogël sa unë asçi se kam bërë as publike. Pikrisht. Por në bazë të proceseve Bashkimi Evropian është ai i cili i ka vendosur një mekanizëm. Çfarë mekanizmi? Për skanimin masiv dhe verifikimin se është BE-ja e cila verifikon besueshmërinë e origjinaleve të skanuara. Dhe BE-ja ka pra ofru edhe mbështetje teknike, edhe financiare dhe procesi i skanimit në mas i dokumentave origjinal është në zhvillim e sipër. Mirë po, pengesat tash janë ky vendimi gjykatës në Serbi, por pengesa më e madhe jemi ne që
këtë liq ende nuk po e miraton. Po shkojmë te liria e lëvizjes, du më pyet diçka shumë interesante kontroverze, sepse para se me ju intervistu juve, lidhur me lirin lëvizjes, i kam pyet diplomat evropian se pse në marrëveshje ka hyrë lirit lëvizjes vetëm kalim, kosovarët muin me kalu vetëm te dheu i bardhe dhe hordoshi, vetëm te dy pika në Serbi muin me kalu me dokumentet Kosovës. Pse nuk ka hi edhe kalimi që kosovarët munden me makinën e tyne me udhëtu përmes krasi Serbi, me udhëtu Serbi, Rumani, edhe pika tjera, apo mundet ndonjë kosovar me ateru në aeroport e Beogradit e me udhëtu me makinë dhe i këtu, që do t'ishte pjesë një lirije të lëvizjes, po kanë hyrë vetëm këto dy pika. A din çka ishte reagimi i tyre? Mu shumë po më interesoni ju, me reagimi i tyre është që ne i kemi shtyr pikat që na vyn për me i kthy refugjat kosovar, Hungari, Kosovë. E nuk të jujt, nuk i kanë shtyr pika tjera për me kalu. Pse si kryen na detyrat tona? A mund të flas tash? E para mes Kosovës dhe Serbisë është një kufi ndërshtetërore dhe janë 6 pikalime kufitare. Në të gjitha zbatohet lëvizja e lirë. Jo, nuk mund është me kalu si Kosovarën të gjitha. Jetë të bo pytje kur përdore teritori Serbisë si transit. Janë hapur pikat për Kroaci dhe për Hungari dhe tani do të hapen edhe për Rumunia dhe për Bulgari. Kur? Po ashtu, aeroporti i Beogradit me marveshje duhet të shfrytëzohet për transit. Çka po ndodh? Serbia... Në bazë qëfar marveshja e keni në shkrukte? Po, marveshja në levizjen lirë. Tani... Nuk shkruan pika tjera në këtë marveshje? Tash në marveshje nuk ka asni pik, po në planin për zbatim kemi fillu me dy pika testuse, kur çdo gjë, do të them, pushtimi çdo gjë është fillu mirë, do më thonë vazhdojnë levizja, tani kur testimet dhe përdorimi është reguar në regull, kemi fol për hapjen e të tjera. Edhe? Dhe do të kemi. Ma dhatë shumë mirë, për punën e kodit, ma dhatë datën, thatë të vjesh. A ki sezon me ma dhanë për këtë punën, kur dhëtë hapen që dvera, ka shansa? Atëm diqka që është shumë e rëndësishme, për diasporën tonë. Ardhja në Kosovë, për me Serbis është vetëm një rukë, se e kanë Shqiprin e rukë tjera. O, povës, ju keni shku për lirit levizis. Jeta, marveshja për levizin e lirë, a e dinti sa e ka kursy një familje diasporës kur të vjen me vetur? Unë të kalzoj sa, nuk e ka kursu një Kosovar. Ja, ja, jeta. 350 dheri 400 euro në kalkulimet që i ka bërë ekipi im, një familje që niset për Evropës për të ardhë Kosovë, që shfrytëzon këtë linjë, kursen 350 dheri 400 euro. E për neve që sjeve në targa të huja, po të Kosovës? Edhe tonat, edhe kam një porosi nëse malojnë të shfrytëzoj këtë medium. 100 euro kushton sigurimi për një muj. Po du me shfrytëzoj këtë medium për me jadhon një porosi diasporës. Ato mjetët 350 dheri 400, që ja u kemi mundësum me këtë marveshje të lëvizjet lirë, letë ja u qojnë familjeve se e ndë kanë nevoj. Ata ja qojnë edhe pa ju thonë, ju, zënja ta hiri. Mama kjo... Ata ju pysin, a dërë me boj ju na i herë diçka për ekonomit Kosovës, që jam ta mos me pas nevoj me ja u qojnë familjeve. E letë ekonomia dalim, vetë mos arrojita, a e gjinti tash dy... Që sa vite ata ja qojnë 300 euro, more o mi thonë, hajde vazhdo me ja qojnë... 300 tjera se janë kryu këto 300, këto ekstra kanë dalë, si kanë asë që kanë andru. Po doj me vazhdu, diaspora me na falj para, doj na me punu për vetin a herë? Familjeve dhe veta, nuk si që din për vizionin ekonomit Kosovës, për këto 6 vite jeta, investime strategjike janë bërë shumë transishme në infrastrukturë. A mund të me jepni një sezon, jo datë, se kur këto pika tjera, aeroportit, pika tjera që i përmenit lirin e divizis, kanë mu hapë? Për afërsisht, qka po më nënë? Një vjetë, gjys viti, tri vjetë? Jeta unë si politikanë e kështu me përvojit, me data nuk mund të hy, por sinqerisht po të atem edhe po të flasë qka po zhvillohet në Bruxelles. Besom që shpejt do të hapen pikat për këto Rumuni dhe Bulgari. Kure thot një politikan shpejt? Shpejt nuk mund të flas me data, po besoj që ndoshta deri verës realizohet. Por të thash me ndoshta, sepse të njohë ty, se kërë me data ti nuk priton me më prumu këtu, nuk mu i parë, kështu që ma mirë po të them. Komë edhe shumë pytje për ju, po ka që patë në kohë, falim deri Zonja Tahiri që erdhët 3 vjetë pas që keni fillu negociatat me Serbin. Shikus në ruar, juftoj të ndesh një reportajën lidur me asë se sa zbatohet ligji për ndalimin e duhanit në hapsira publike në Kosovë, hulumtim i bërë në 7 komunat Kosovës një 52 lokale. Të ndjekim.
Gjatë muajit janar dhe shkurt, ekipi hulumtues i misionit Jeta në Kosovë të përbër nga Kaltrina Regjepi dhe Durim Shala, kam vizituar më shumë se 50 lokale në 7 komunat të ndryshme të Kosovës për të hulumtuar se deri në çfar mase po respektohet ligji për ndalimin e pirjes e duhanit në hapsira publike. Të gjeturat e tyre janë dëshpruese. Madje edhe këtu, në kryqëzetin e Kosovës që është thënë që është lider në zbatimin e ligjit, kemi gjetur se dikun vetëm 30% të lokaleve që kemi vizituar e respektojnë ligjin. Para se shkojmë të shohim se pse lokale që gjenden këtu në qendër të Prishtinës ku gjendemun nuk po e respektojnë ligjin dhe mu pran institucioneve dhe pran hundës së inspektorëve po vazhdojnë ta thejnë ligjin, të shohim një herë se çka kanë hasur kolegut e mi në rastin më eklatant që e kanë takuar. Në Gjakov, ata e kanë takuar inspektorin e komunës, i cili, në vend se ta kryej detyrën e vet, të shqiptoj gjoba për mos pirje të duhanit, ai gjindet në lokalin e vet ku është vet pronar duke e pirë cigaren për kundër faktin që kishte marrë vërejtje disa herë nga kolegët e tij në komunë. Ky është lokali Code, i cili gjindet në qendër të Gjakovës diku 500 metra larg komunës. Kamera tona i vizituan këtë lokal me 16 janar të këti viti rreth orës 11 të ditës. Në këtë lokal pihet duhani edhe pse pronar është Lek Stubla, i cili është i punësuar si inspektor i tregut në komunën e Gjakovës. Kur me 16 janar, ekipi jone kontaktoi Lek Stublën për të komentuar rreth kësaj, ai nuk deshte të jap intervistë për kamerë, por prapa kamere e pranoi se kishte marrë vërejtje disa herë nga inspektorët sanitar në Gjakovë. Jam në djeni për pasojat, por nga ky lokal ha buk dhe nëse un u them musafirve që mos ta ndezin, ata nuk do të vinë më dhe nga kjo un do të dëmtohem. Ne e kontaktuam edhe udhëhecin e inspektoratit sanitar në komunën e Gjakovës, Marian Markaj. Ai u mundua ta arsytoj kolegun e tij duke thënë se ndoshta nuk po mund t'u andaloj pirjen e duhanit shokëve të luftës. Pa shi, ja shkirin tjerë, sa i pratës kish me shkirin. Po ka shok, djemë të ri, ka shok luftë si kanë punuar me pru bashke, tash u thotë si është në ndalume, ai absolut nuk e shkirin lizin, se për vete nuk e pinë asë lokal të vetën, asë lokal të tjera, po për hirë shokë. Pa... Në inspektora ta kemi po të pi cigaren lokal të vetën. Pa ja pas kanë ditë shokë, dhe sigurin më të mëve. Por pasi që u alarmua nga ekipi jonë që kishte gjirime, të cila do të kishte mundur t'i bënte edhe vetë komuna, Marka i për njëherë vendosi të ndërmarë masa. Kom qenë në atë lokal, i kom gjithë tupi dhe kom bënë proces verbal dhe do të ngriti procedurë për kundërvati për veprën që ka bënë. Në shkurt, Alita Farshiku, zëdhënësi komunës së Gjakovës, e konfirmoi se inspektorati ka lëshuar gjob për pirje të duhanit në këtë lokal dhe lënda është dërguar në gjykatën themelore të Gjakovës me 10 shkurt. Për kundër fakti që Stublës i është shqiptuar gjob, në lokalin kod të Gjakovës vazhdon të ndizet cigaria edhe me 22 shkurt, kur ekipi jetës Kosovë e rivizitoi këtë lokal. Kur i pyetëm Gjakovarët se si është e mundur që ky inspektor tregu nuk i friksohet dënimit prej 3500 euro që i pason një pronari të lokalit ku nxinet duke pirë duhani, ata na thanë se ky njeri ndihet i paprekshëm pasi është shok i Daud Haradinajt. Ne e kontaktuam Daud Haradinajn, i cili e mohoi që shoqëria me të mund të funksionoj si mbules për thyrjen e ligjit. Por ne duhet të sensibilizojmë opinionin që qytetarët e Kosovës, sidomos pronarët e lokaleve, mos i lejojnë qytetarët ta konsumojnë cigaren mbrana, ose njëtë në kohë të ftojnë inspektoratin të marrin masa. Po vetë kur vetë inspektorët të thejnë ligjin? Ligji duhet me funksionu për gjithë. Edhe për inspektor ka ligj po ashtu. Cili do që e then ligjin duhet më përgjigj për atë dhyrje që e ka bërë. Në anën tjetër, kryeqyteti i Kosovës, Prishtina, prej së cilës pritej të ishte lidere në zbatimin e ligjit, nuk qëndron edhe aq mirë. Në Prishtinë kemi vizituar gjithsej 25 lokale, të cilat i kemi vizituar prej orës 21 në mbrëmje deri në ora 2 të mëngjesit. Kemi qëndruar prafërsisht rreth gjysmë ore në sesinin lokal. Përzgjedhjen e lokaleve e kemi bërë në bazë të popularitetit. Kemi përzgjedhur të shkojmë në kafiqat më të frekuentuar në qendër të Prishtinës. Këtë kemi përzgjedhur për shkak se
Nëse në lokalet në mes të Prishtinës nuk respektohet ligji, atëherë çka mund të pritet prej atyre që gjenden në periferi? Me shtatë shkurt vizituam kafen Avalon dhe Bab Cafe, që gjendet te Kino ABC në Prishtinë, dhe Bab Club, që gjendet në hapësirat e hotelit Grand. Në të trija këto, ligji për mospirjen e duhanit respektoi vetëm aq sa taketuket nuk ishin vënë në tavolina. Mirë po tymin e duhanit mushterive këtu nuk ja prishte askush. Kjo është kafe Avalon që i ka tre pronar, Kushtrim Sheremetaj aktor, Gens Prilvukaj antari PDK-s dhe këshilltari Ministrisë së Kulturës si dhe reper i njohur, dhe Omer Rushiti. Aty arritëm pak para orës 23 dhe e kuptuam që duhanin e pinin me të madhe jo vetë mështerind, por dhe njëri prej pronarve. Ky është Kushtrim Sheremetaj, njëri prej pronarve të cilin e fotografuam duke pirë cigare në hapësirë publike. Na mundohëm 100% me respektu ligjin kundër pirjes së duhan, pse unë kom qenë mrena në lokal, me një nej private, edhe e kom dhejzë një cigare, unë nuk po e mahoj, edhe po tërkoj edhe veç që e kom pitë cigaret. Nuk është jashtë ligjit me një nej private, masurës 11, kur në bjullet lokali, nuk punot, rastisht ka ndodhë mi o lonë juve, nuk e di pse ju kanë lonë prej orës 11. Ata kanë qenë dhe ma herët, në orën 11 e tutje, kur është në bjullë dhera, gjo që po e konfirmoni edhe ju që dhera ka qenë në bjullëm, o leju me pitë cigaria. Kur në është hapë dhera ka qenë se po vinë inspektoriati. A pitut një inspektoriati dhe për mbëllë një derën? Absolutisht nuk i frikohem atë inspektoriatit, madje jom shumë mirë njës për ta kanë qenë 4 herë ose 5 herë inspektoriati me inspektu punën, madje edhe të delegum që këtu po pije cigaria, kanë ardhë dhe kanë vërtetu që nuk pije cigaria. Po kur ekipi jo në erdi në këtë kafe, askush nuk na tha që ishte ndeje private. Ne qëndruam e vëzhguam aty për 30 minuta gjatë cilës ko asnjë klient tjetër nuk u lajmërua se ishte ndaje private, ashtu siç tha Sheremeti me nënën më të shkurt. Për të vërtetuar që kjo mbrëmje nuk ka qenë për jashtim, antarët e ekipit tonë kanë vizituar këtë kafe edhe pas 19 shkurtit dhe përsëri kanë gjetur njerëz duke pirë cigare brenda. Janë dy lokale tjera, Bab Cafe dhe Bab Club, në qendër të Prishtinës ku vetë pamë që po pije duhani. Pronari i këtyre dy lokaleve është Rustem Rukolli, i cili, mes tjerash, është edhe koordinatori i ekipit mbrojtës të kryetarit të Skënderajit, Sami Lushtaku. Përgjegjësit e këtij lokali, përveç e lejojnë një shkelje të tillë, këtë lokale promovojnë në rrjetin social Facebook me foto ku dëshmohet thyerja e ligjit për pirjen e duhanit në hapësira publike. Bekim Gashi, muzikanti që njihet edhe me emrin Babuka, është menaxheri këtyre dy lokaleve dhe fajnja hedh mushterinëve të pandëgjueshëm. Të vërtet ajo, 100% është. Ti mundesh me pa, ti ma bone mu e pytin ma herët edhe për Bab Club, edhe të na edhe në Bab Club, do më thënë si club, mundet njerët me pitë cigare, na mos mi pa. Na pëtëm këtë s'kemi sigurin, ditës. Do më thënë, na duhet të mu kap me njerët mu mbytë. Normalisht që na ju thujmë jo, para të arsye këna bo një pjesë, ku është pjesë e jashtë lokalit, e cila është aneksi i lokalit jashtë terasës, edhe ku njerëzit na i hapim najlonat edhe pinë cigare. Kur ka qenë ftof, do ditë kam pinë cigare me najlon. Najlon është, e pështim me najlon tollë. Nëse përqasim për Baplava, e klubi natës. Në klub natës, aty njerëzia, ajo në basë 12-ve, ti s'mundesh mindajt njerëzve të hi, mi këqyrë që apo bojnë. Edhe cigare në shkoni thush, edhe cigare në shkoni thush. Po të tregoj që kanë dohë, që shtu që jonë konë do, që jonë konë pak matë fort, që kanë thonë na e lezim, e dhe dheshtë mi qitë jarë të unë bytë. Pyetja që shtrojt këtu është se si është e mundur që në Prishtinë, në rrugën Recep Luci që është afër sheshit në Nat Teres, në anën e majtë të rrugës, kafet e lejojnë pirjen e duhanit. Ndërsa për balë tyre, në anën e djathë, gjindin disa kafet të cilët dikush mund të thoshte se edhe ato janë të lidhura me politikën, si për shembull Strip Depo, e cila është e themeluar nga Petrit Selimi, i cili është zëvendës ministri punëve të jashtme, aty nuk po pihet duhani. Kam filluar njerëz më vetë disu, edhe nuk po kem probleme. Kështu që se cili mishteri që vjen e din, del jashtë edhe e cigaren, thejet mrena, krejt është okej, okay, s'ka diçka problem. Se edhe natën? Për qëfar do kohë? Deri në 12 natës që kem orarin, e në atë kohë kem që dalin jashtë, kërkush së të në tonë me lejtë mrena. Ndo në një ekstras që nuk e din venin, që ka ardhë, jo, veç hajtë që ka hi edhe, ndodhë,
me shku e kamarierën mi atë rejtë vetë, me thonë që nuk ndalohet, po janë edhe shajat. Dhe me thonë, po ndodhe raste që po janë shumë tralla. Petrit Selimi, je antropolog i diplomum, po du me ditë ka aspekti antropologik. Qysh është i mundur që ullumtimi jonë të regon që në këto anë të rrugës këtu në qendet Prishtinës të Kino ABC, nuk pije cigaria brenda në hapsira publike, e në ato anë të rrugës janë dy kafiqa ku ka shku hulumtuesi ton edhe pihet cigaria. Qysh arsytohet e njëjta klientel me pi me një anë rrugës tjetër mës me pi? Fenomen interesant, koga unë ndoshta e kisha spjegu me pronësi. Pronar të lokaleve që janë më afat gjate, që kanë eksperiencë më gjatë në punë, që njerëz më serioz, kanë dhe më thonë varën për këti biznesit 10-15 vite, nuk dëshërojnë me lozë me shtetin, me tatime, me dënime, edhe kanë synimin, dhe më thonë, biznesin familjar afat gjatë. Ka disa kafeteri, disa restorana, që pronar dronë shumë shpesh, dronë gjdo 6 muaj, gjdo 12 muaj, dështojnë, marin, edhe realisht ata e në ma pak kujdeshëm sepse shikojnë një bani profit shpejt veror apo sezonal edhe ndron biznesin. Një keni pa që ndoshta disa klubet natës ndrojnë gjdo sezon pronari sepse si ti bon keshin profitit tërhiqit të biznesit të fillon diçka tjetër. Ndoshta kjo është edhe spjegimi që në këtë tonë të rrugës thjesht ka biznese, restorane, hoteliere të cilët janë ma përpikt edhe në pagim të tatimeve edhe në respektim të regulave e disa tjerë thjesht nuk janë, nuk kanë zonë rranjë në biznis, edhe nuk kanë respekt qashtë madhë, me thonë, për regullat e shtetit. Kulumtimi jonë ka lëzën që mas në mëjtëve, shumica e prënarve urban po lejojnë dhezin e sigarës. Këtu tash është edhe puna e konsistencës në zbatim. Nuk po dumja që të fajnë as lokaleve, as mështerive, faj është hyqimeti, na, në vanë qeveria, të cilët kur të lansojnë diqka, nuk do të me qenë në bazë të fushatës, me lanë 2-3 muj me kontrolu, mas një mas 2-3 muje, është një projekt tjetër, më marrë një ligjë tjetër. Do të me qenë, do me thonë, konsistente kontroli se mi mshu njëzën në gjepa të tënë të nalin, edhe 11 natës, edhe 2 sabajt, edhe 2 ditës, nëse eksiston rrezik real, me i hup 3.000 euro në denim jeta, 3.000 euro, atër ai nuk e lënë mështërin. Shumica e miqve tonë që kanë të njëjtën prapavi urbane, kulturore, në gjatë këti hulumtimi, më kam thonë që ata po lejojnë dhezjen e cigare sepse po hupin në gjep, kë ju kanë alë puna, në momentin që kanë zbatu ligjin, a është e vërtet? A është e vërtet? Nuk e di a është e vërtet, është debat që është zhvillu jo është Prishtinë, edhe në New York, edhe në Dublin, edhe në Paris, tash ju paramenon një kafet e Parisit, të famshme për cigare, për filozofa që pinë venë dhe pinë cigare, edhe me një moment e kanë dalu, ju në qutë të gjithë në Paris kanë thonë, o, kam e në rapuna, Paris është i famshëm për cigare, nuk mundet me edhe në fund ka qëllu që nuk ka ra puna. E njëta ka ndodhe në New York, New York ku ka, do me thonë, me miliona turista, me miliona mushteri, restoranet e famshëm të botës, edhe ata ka ndalu. Edhe aty ka pas rezistencë të madhe, ndaj pri pronorve të kafeterive edhe restoraneve që do të ketë, do me thonë, në ramit biznisit. Deri tash, në BE, në shtetet ku bo ndalim total i pimi cigare, është dëshmu që nuk ka ramit biznisit. Në anën njëjtë rrugës si Strip Depo është edhe Babel dhe kafja Ndhom, që gjithashtu nuk pije duhani brenda në bazë të vizitave që i ka bërë ekipi jonë hulumtues. Ajri brenda ishte i pastër, kurse ata që pinë duhan, fladiteshin në teras, edhe pse temperaturat ishin në minus. Ne qëllimisht i kemi vizituar lokalet në të cilat kemi dëgjuar që rinë politikanët kosovarë. Kështu, në natën e 12 shkurtit, pas mesnate, në lokalin e qendrës të Prishtinës të quajtur Temisht, e gjetëm kryetarin legjendar të Partisë së Fortë, Visar Arifajn, duke pirë cigare. Pra, nuk është vetëm e përhitura asaj që i është lejuar të jetë princesh deri në mesnatë. Edhe Visar Arifës, mas 12-ve, ja lëshon marmolada. E pritëm mëngjesin, ta thirim në telefon dhe të shohim cili është verzioni i tij për këtë. Kena qenë me datën 12, lokalin të Misht, mas orës 24, dhe ju kena po të pi cigare. Na i herë me dhe me shushtimi cigare mundet me ndodhë, nuk është që se kom dhe të ku një ta, po kështu të ndi nuk jam. Misht është një prej vendeve të rola Prishtinë ku ende, po respektohet ligji i duhanit, ajo që keni mujtë me pavës 12 dhe është kur mbyllet lokalin nuk lejohet kërkush aty mbrenda edhe kryet do të thonë shërbimi nuk është më i hapën për kërkande dhe në asë rase
do shta ndodhën ka një herë me dhe ishtë punëtur të aty mrena që pesin. Zanzibar është lokali tjetër i natës në sheshin në Natërez. Ky gjindet në ndërtesën e Partisë Demokratike të Kosovës. Kur e vizituam këtë lokal të premten me 7 shkurt pas mesnate, këtu nuk pihej duhani. Dërsa me 12 shkurt, të mërkurën në ora 2 të mëngjesit, lokali ishte plot dhe çdo i dyti klient pinte duhan. Nuk është e vërtet ajo që më thuni, dhe respektohet çdo qofsh ka shaja që dalu. Çdo moment ka marjera edhe kitë stofi, edhe kitë mështerive, edhe i qesim jashtë prom për shambu, prom i kemi qitë 2 vetë jashtë, edhe kam bërë problem të sigurimit, se po në qëtëm krejt Prishtinën po pinë cigare, veç ju s'po në lene. Unë kam qenë me datën 12 në ora 1 të natës, pasi që është lokali natës të Zanzibarin, 12 thuj që s'ko asni njeri nëse vi, edhe kam gjetë ato thuj se shumica mishtorinjive kam pi cigare. Që është e vërtet? Kena foto? Kemi edhe foto? Po, foto, ti mund është me pas farë të foto, po s'ko arën fja e punë, po t'kallin që është e vërtet. Pas hulumtimin në mbi 50 lokale që kemi vizituar në gjithë Kosovën, mund të konstatojmë që afërsia me parti politike apo identifikimi me ndonjë nga personalitetet politike nuk luan fare rol në atë se a respektohet ligji për ndalimin e pirjes së duhanit në hapësira publike apo jo. Kemi vizituar edhe shumë lokale që as nuk janë pranë partive politike, ku as nuk rrin politikanët dhe prap as ato nuk respektojnë ligji kundër duhanit. Shembulli i tillë është lokali Shalter me pronarin Kushtrim Namani, të cilin e vizituam në ora 23:10 në 10 shkurt. Përkundër faktit që ky lokal është i njohur si lokal alternativ ku supozohet që shkojnë njerëz të ngritur e kreativ, edhe këtu pihet duhani mrena. Në këtë lokal jo vetëm që pihet cigaria, por kamarieri i Shalterit, i cili nuk e dinte se jemi nga ekipi i Jetës Kosovë, kur na solli pijet na tha: "Që e pini cigaren?" Mundeni me dhez. Kur menaxheri i Shalterit u kontaktua me 25 shkurt, ai nuk pranoi të deklarohet për kamerë, po jashtë kamerës na tha: "A është zorën e qesë? Jo. Ne tani kemi për të shënuar në një kusht të tillë, për veçse në shkollën e Mojerës në Tiranë. Edhe unë kam edhe frikë, sa të ka vënë kusht cigare, na kemi thirrë, çfarë nuk më shumë çdo çikon në lokal, no. Mhm. Unë kërkon në zonë në kështime asë me dhezë, asë me nane. Nuk e nuk është trajë të tyrë. Nuk klike me një përveshe e prap me thonë. Se tash, se nuk e dhezën e kom për klike me njëftu. Lokal tjetër që nuk e respekton ligjin e duhanit është edhe Bambu. Lokali cili gjendet mu për balë qeverisë e Kosovës, esh Palati Trilindja. Bambu është një prej lokaleve më të popularizuara në Prishtinë, ku shpesh klientat pranohen vetëm me rezervim. Në mbrëmjen e 10 shkurtit, kur e vizituam këtë lokal, atmosferën me plot kultur, ku kishte muzikë të gjallë nga Aragona Band, e prishte jo kultura e pirjes e duhanit gati në çdo tavolinë dhe në shank nga vetë kamarierat. Kjo vlen për mbrëmje, por ditën në të njëjtin lokal nuk pije duhani, që do të thotë se me dashtë menaxheri, i njëjti kafeq, e njëjta klientel, do të mund të zbatonte të njëjtin ligj si ditën, ashtu edhe natën. Lidhur me këtë temë, Arjan Henci, menaxheri Bambus, në rrjetin social Facebook tha: "Në Bambu nuk pihet duhani, për pas mbrëm që nuk na dëgjun disa tipa të pandërgjeshëm që e dhezën në orët e vona, për çka na i lajmërum organet përkatëse, për ndryshe e respektojmë ligjen gjithë." Janë edhe 5 kafe të tjera që i vizituam në qendrën e Prishtinës në periudën 7 deri me 12 shkurt, ku ekipi jone po që ky ligj nuk po respektohej. Janë edhe këto kafe krejt në qendër të Prishtinës. Aneksi, Megaherci, Simbashqe, Maruni dhe Tena. Kur i sfidua menaxherët e tyre me të gjeturat e ekipit Jetës Kosovë, ata pranuan të na komentojmë vetëm në telefon. Ate ma fore së më bëfëm që të pinë, së si ku po, kështë e nëse e pinë ku minë. Ne kemi një numër kontakte aty, i cili gjithmonë kemi thirrur për të lajmëruar që aty do pihet cigare, do pihet cigare dhe asnjëri nuk ardhet për ta verifikuar. Ne nuk është se ne nuk po respektojmë ne vetë, ama klientët vetë po e ndezin edhe ne s'po qejmë as kush dorë, nuk po qejmë as gjë, edhe ata prapë po e ndezin cigare. Respektohet deri në atë moment, sa të pojna mirë për mbajka, rejo apo
është të pamundën të natë kalabakën të natë njerës minore. Se shkete shkete nalë për shamu në cigarën, po si të eshte në shpitën ka e vëjnës afet. Nalë rëfësës, dhe të më përshka kësë në detë të tamë të dëtë, po janë në sënë tjertë në ti nuk ishtë drejësia e. Edhe i kom cirën e kretë, në do me thonë edhe atë kryo inspektoriatën në Republikës, që është në bajnalë, për sanitari, edhe së përgjës kërkushës, asë nga ka një mu kërkushës. Menaxherët e lokalit Tena nuk pranuan fare të komentojnë. Këto lokale që i vizituam në periudhën prej orës 21 deri në 2 të mëngjesit e që po respektoi ligji janë Papillon, Krem de la Krem, Ditë e Nat, Qebari, Babuka dhe Rooftop Bar në Grand Hotel. Në të shumë të në rasteve, këta mështërin dilnin sepse ishin vetë të vedisuar e në rastet i tjera kemi parë se ata inkurajoheshin nga sigurimi për të dalë jashtë. E gjetura më alarmante e ulumtimit tonë është që jo vetëm në Gjakov, por edhe në Prishtinë, Epej, cigare në përhapësira publike po e pinë zyrtarët prej të cilëve pritet të jenë shembull, si për shembull, mjekët dhe inspektorët. Ky është objekti i inspektoratit të komunës së Pejës, korridoret e të cilit do të duhet të mbushnin mushkrit tona me ajër të pastër. Por mu këtu, pranë shenjave që ndalohet pirja e duhanit, ka duqa të duhanit që janë pirë. A është e mundur që këto mbetje sigarësh janë prej punonjësve të komunës? Këtë pyetje i ashtruam drejtorit të inspektoratit të Pejës. Po në objektin e inspektoratit komunës të Pejës, sa për respektohet ligjit të duhanit? Dediku mirë, ka edhe këtu, jem të sinqert, ka edhe këtu shkeljet ligjit individuali. Edhe në vendin ku duhet të respektohet ligjit? Me njerëzit që duhet të respektojnë? Edhe në vendin ku duhet me respektu ligjin, nuk po flasë për inspekcion, po flasë për ndërtesë në tërsi. Në anën tjetër, në Prishtinë, afër qendrës klinike universitare, në lokalin Sofra, i gjetëm mjeket, duke pirë duhan në hapsira publike. Aty ku ato më së miri e din që ndalohën. Se vetë e një ligjin, doktor Esha? Përveç kamerave tona, askush në këtë lokal nuk ja prishte mjekëve tymin e duhanit. Si konkludim për kryeqytet, prej 23 lokaleve që ne e vizituam në komunën e Prishtinës, shumica, 14 prej tyre, i kemi parë të kenë thyer ligjin për ndalimin e duhanit, e vetëm 9 prej tyre e respektojnë. Por, inspektoratit të Prishtinës, statistika ju del krejtësisht ndryshe. Mund të them lirisht edhe me përgjësi, se po respektohet dikun 80%, edhe ma pare ceka. Jënë në Prishtini kemi dikun të regjistruara 14.800 subjekte afariste. Prej tyre na rekomandojnë, apo gjithmonë na reflektohen një 20 objekte në teritorin e komunës, se nuk po respektohet ligji i duhanit, që do të thotë një përqindje shumë e vogël. Unë e thashe edhe ma parë në problemin kryesor dhe kyç e kemi vetëm në për subjektet hoteliere në orët e mrama apo në orët e pasdites, natën, mas orës 16. Enkas, ekipin e kom përcaktu pasdite për orës 16:24. Edhe pse Aliti thotë që inspektorët kanë filluar të inspektojnë lokalet edhe natën, kur më së shumti shkelit ligji për pirjen e duhanit, ne nuk arritëm të vërtetojmë këtë. Trinet me radhë, ku ne hulumtuam këtë temë, me 7, 10 dhe 12 shkurt, kur i gjetëm 14 lokale duke e thyer ligjin, ne edhe i raportuam këto lokale në telefon në numrin 0800 11 000, për të testuar se deri në çfarë mase inspektorët do të reagojnë nëse një qytetar i raporton shkelësit e ligjit duanit. Thyrëm në telefon edhe pritëm dikun prej 30 dhe 60 minuta. Për kundër fakti që Haliti po thot që inspektorët punojnë natën, në 14 herë që ne thyrëm në 3 net ndryshme, nuk na u paraqit askush dhe nuk erdh askush për ta zbatuar ligjin. Për vojtë të ngjashme kanë edhe qytetarët e Kosovës, të cilët përveç që na kanë raportuar këto raste në kallzo.com, kanë marrë iniciativën ta thirrin këtë numër telefoni dhe t'i raportojnë institucioneve. Por të ishin vizitat e inspektorëve më të rregullta, reagimi pronarëve të lokaleve do të ishte i ngjashëm si ky në kafën Çardak në qendër të Pejës. Kur ne i lajmëruam që jemi gazetarë të jetës në Kosovë, ata jo që nuk i ndalen cigaret,
por e përgatit në terenin për të arsytuar pirin duhanit me hapin e dritareve se kinë se kjo na qenë ka hapsir e jashtme. Ok, me një kusht gjiraj, që një kusht dritare që përse? Se ty kur e kapë, i qenë dritare dhe shetë. Pa pra, i kemë. Sot një? Dyja që përë, ma. Ti pi hapë dritare, që në tamë kur e ardhë në ishin kam bëllë. Po mullit bëzotë, po ti e thuj që ka dush, po dhune, une e shije. Ligi po mundohen me respektu 100% po për arsy se edhe konsumator të po ankohen e këna kryu që to si qardahu këtu për në mujt një mundësu atyre që pinë duhan në arë këtu në këtë pjesë. Po po kena dhe këtu problem se dritaret janë të i mbyllë ton kohën, mena duke i hapur dhe nuk po ka në momente caktu me të thejnë. Po vela të mundu me mbajtë. Mrenda është 80% që aty në lokal mrenda në sol nuk pijet, kjo si balkon apo qardak, këtu po mundohen me mbajtë 100% sa po ka mundësi. Na kur ardhëm këtu, dritaret ishin të mbyllura. Nuk ju pash kur ardhët, po zakonisht jonë të hapëm. Tash mundet me ndodhët që jonë kohën të mbyllura, po unë e di që jonë të hapëm. E bo, aki kur keni ardhë, jonë kohën të mbyllura. Mundet me ndodhët ajo. Po, unë e kuptoj, ligjin edhe 90% për shambull, na e hapim dritaret, po të këtje si që repave dhe të kur ardhët ti, këtu i mbyllin dritaret. Kur ekipi jonë ishte në dalje nga Qardaku, u takua me inspektorin e PES i cili ishte alarmuar për të ardhur në këtë lokal, jo pse po pije i duhani, por se kishim ardhur ne këtu. Edhe tri kafe të tjera që vizituam në PEI, i gjetëm ishterend me duhan në dorë. Kur e sfiduam inspektorin e PES lidhur me këtë, a i doli jo në mbrojtje të shëndetit publik, por në mbrojtje të lokaleve. Në bas të raportit sëtë të cilën e kem në vërtet pe kontrolave të cilët i kem kryshat, në momentin e kontrolit nuk kem hasur edhe sot zonë rejon të cilën e kem kontrolu ka qenë qendra e ngushtë e qytetit. Të gjitha kapiterit nuk kem hasur njeri duke pirë duhan. Po në momentin e kontrolit, kur ishim bashkë me një inspektor të ministrisë, bashkë në lokalin, gjendja ka qenë ajo pjesë e veçume prej objektit, kanë qenë dyrte, dritore të hapura, qak për ajo ka qenë kontrole rasishme. Ato dritore u hapën sa ishim ne? Unë po ta përshuj gjendjen atëherë qëfar e kem taku na. Atëherë në atë moment kër e kem kontrolu, edhe ka poku i dritoreve, i 3-4 dritoreve ka qenë i hekur. Një qasje e tillë, që i fsheh thyerit e ligjit të duhanit dhe që i jep dritën e gjelbërt kafeve të PES për ta thyer ligjin, ka ndikuar që edhe pas 9 muajve që kur ka hyrë në fuqi ligjit duhanit, në PEI nuk është shqiptuar asnjë gjop. I përket gjopave të jem konkret, deri me tani nuk kem shqiptuar asnjë gjop. Kjo po i bjen që në PEI kur kërkush se dhez në lokale. Pri 4 kafeve që i vizituam, vetëm lokali me emnin në shpi e respekton të ligjin që nënkupton që ky inspektor, nëse e kishte kryer punën e vetë mirë, ishte dashtë të shqiptonte 3 gjoba vetëm atë ditë kur kishte vizituar të njëjtat kafe si ekipi i ECës Kosovë. Por PEA nuk është e vetmja komunë e cila nuk e ka shqiptuar madje as një të vetmën gjobë. Deçani si duket po e ndjek të njëjtin shembull. Dallimi është që këtu inspektorët janë të sinqertë po e pranojnë që nuk respektohet ligji fare. Këtu, në lokalin që gjindet për balë komunës e Deçanis, ka kush që janë dalë duhanin dugagjinasve. Këtu rrim vetë inspektorët, drejtorët dhe punëtorët e komunës. Në komunës Deçanit më të thëmë me plot përgjësi se nuk është ka zbatuar ligji qaq sa duhet më zbatu, për arsye se është vështirë të zbatuar ligji në vende kur jemi të vendasë që ati vende, nuk është na për me zbatu këtë legje për duhet me dalë me polici. Taulan Cosaj, menageri lokalit Loli në Deçan, pretendon që ata e lajmërojnë inspektoratin për t'i raportuar mishterin që ndezin cigaren. Por, inspektorati nuk vjen. Ligjin e duhanit të respektojnë shumë pak, për shkak se i kem lajmërojnë së disa inspektorat, i kem lajmërojnë telefon, i kem thirë, kem thonë si nuk mundë me ndalu duhanin me nuk po muaj, nuk po mui bim kontakt me gjenë, për me janë alë dohonin edhe për ndryshë të tabla të dohonit në nuk pi qesim, po ata pe pin. I kem lemu inspektoratin zdi se herë, i kem lemu për më ardhë, ata nuk kënë ardhë,
edhe qëto si që nuk po di që ka me bo. Sa për respektojnë një mishterit juve? Gjysa mishterive ma shumë në respektojnë, amo gjysa ma tepër nuk për mbojnë ligjet. Dijen, s'une me këta nuk kemi njohur. Une gjdo kërkes qytetarit pa marrë parasysh kush e bën kërkesën me njëherë mundohem që t'i dalë ndime dhe të dalë një inspektim, kështu që me këtë rast në thotë vërtetën nuk kemi njëftume dhe nuk po di që t'ash për ndëgjej për juve dhe aj mund t'ket kërku ndërni për ndërni kuj, po une nuk që t'ash për herë parë për ndëgjej që ka kërku dikush me shkuna dhe nuk kemi shkua. Kurse Adem Lushaj, nga Shoqata Intelektualve në Deçan, thot se në këtë komun, as një herë nuk është vërejtur se ligji për ndalimin e duhanit hapsira publike ka hymë fuqi. Vjen kesë që duhet të shprejmë kësisoj, po ne nuk e dim që ka ligjë duhanit, kundërpire se duhanit në vendin publike, apo ndoshtë ekziston, po ne nuk e vrejmë që është një ligjë tjilë, apo ndoshtë Deçani, shpesh thëm edhe ndaj deklaratave të Ministri Dagani, ku thëtë që ligji ndaj pires të dohonit vendin publike respektuat në tërë Kosovën, unë shpesh sinë shaka thëm, ndoshtë Dagani nuk e dinë që Deçani ekziston në Kosovë, apo në len anësh. Thëm me përgjësin e plotë që ligji për mos pire të dohonit vendin publike, asë që respektuat, po asë që dinë dikush që duhet ta implementon atë ligjë. Qytetet të vogla të Kosovës, ku me gjitha të inspektorët nuk janë si ata të Deçanit e 5 që vendasve të vetë nuk u shqiptojnë gjopë prej frikës nga presioni shëqëror. Në shtime për shembul, që është po aqë sa Deçani dhe shumë e voglë se peja, janë shqiptuar hiq më pak se 9 gjoba që kur ligji ka hyrë në fuqi, edhepse në realitet efekti tyre nuk vërehej. Lokali Freskia, i cili gjendet 50 metra larg komunës së Shtimes, të cilin para 3 muajve e kishin dënuar me gjopë për pirje duhani, prap e gjetëm duke e thyë ligjin, kur ekipi jone e vizitoi me 16 janar. Po, unë personalisht e kisha respektuar me dëshirë e respektoj, mirë po qytetarë janë pa ujtësumë edhe shumë probleme, sidomos në komunën tonë, është probleme me respektim. Mungesën e zbatimit të këtij ligji e pranon edhe shefi i inspektoratit, i cili megjithatë është krenar që i ka dërguar në gjykat paraqitjet për 9 gjoba në komunën e tij. Mund me çalu, do të thonë, doni subjekt afarist, po për momentin do të thotë nuk edhe subjekt afarist nuk u ofrojnë do të thotë siç thuhet e taketukën për me konsumu dohonin në lokalit. Mund të ndoshta më përdor në formën siç thuhet të zezë, do të thotë. Por edhe ata mundohen që të jenë në zbatim të ligjit. Gjashëm që ndronë puna edhe me qytetin e Obiliqit apo Kastriotit. Me 18 janar, ekipi jonë hulumtues vizitoj 3 lokale që gjende në qender të Obiliqit dhe asë njëra nga to nuk e respekton të ligjin për mospirje të duhanit në hapsira publike. Në restoranin Lili, ku vinë shumë komunali, në dhjetor, ekipi jonë u takua me kryetarin e tanishëm të komunës Gjafer Gashin dhe drejtorin e tij të urbanizmit Burim Gërgurin, programit të cilve aso kohe fliste shumë për përmirësim të ambientit dhe kundër ndotjes e ti. Na takim në këtë restoran, të dytë e kishin dezër cigare në praninë e ekipit tonë dhe, kur janë sfiduar për mos respektim të ligjit, kanë thënë, sot është e diele. Ne kontaktuam Burim Gërgurin, drejtorin e shërbime publike dhe ajna tha. Po e levre se i nga hona të rëndzeve, i nga hona të slangu të atër e kina po zeve, ta shio më që ta në duke jo, po ma jasë do të dole vja. Suleman Shatrolli, menageri i restoranit Lili, e pranon se ligji nuk respektohet. Po lojë ka pak po të respektohet, shumica për respektohet ma shumë, po jo e laqë, sa dohet jo e. Me konë më orë për inspektorit ma shumë i... Po vinë shpesh në inspektoriatit, jo vizitohet? Pa i njëherë në mujtë, ma shumë jo nuk vinë. Domthoni që na kanë afru për inspektoratit i kena të farë të mëshme, na të farë fletat ato që kena bukret, po na të letrat i kena që është mujna me po edhe atje, po s'pi respektojnë, na domthoni mishteri nuk vi respektojnë. A i për atër janë një vrejtë një mështë? Po vrejtër, po i kamarjeri ju thetë, po apel që që përshinë edhe vetë në portabat që janë dohoni, po s'pi respektojnë. Jo, asë një gjopë se në vojtë.
as vrejt, as përgjë. I bush Mjekiqi, që tash është drejtori shëndetësis dhe në mandatin e kaluar ishte inspektor sanitar në komunën e Obiliqit, e pranon që në mandatin e vet nuk e ka shqiptuar asnjë gjob edhe pse ka nxon, edhe lokale, edhe mushteri duke pi cigare. I inspektoj këto lokale dhe i frekventoj, vetë që janë ofër këtu, mirë po me kur jam unë prezent, në më thonë në një formë se ato janë të pajisa, i kanë shajat për ndalimin e donit, nuk kanë shpuzoret, në më thonë nuk kanë ato elemente që të donë me kuptu që pi e donë, mirë po, mos prezenca mundo që dhe pije dohën. Ne kemi qenë kohë të ndryshme dhe në gjitho kohë pije dohën. Pije dohën. Edhe pse në dhe restorante, përveç lokaj. Po, ashtë është. Më thonë, janë restorante ku shërbej ato dëshim, jo vetëm pije. Mirë po... Po ligje nuk gjenë zbatim ato? Jo, nuk gjenë zbatim. Do më thonë, ligje duhet me mu zbatu ato. Pse nuk e respektojnë ajo çështje tyne, domethënë një ditë do të. A ta thonë që sa har mysterit ndezin cigare, jo e thrasë numrat që janë për lajmërimin e kundër ligjit dohanit, po që shumë rrallë shkojnë inspektorët ato, sa shpesh i merrni thirrje të tilla. Është numri në të cilën subjekt avariste e kanë të drejtën me thirrje, mirë po unë asnjëherë s'kam qenë i thirrur. Domethënë është numri kujdestor që kujdestarën në kuadër të task force-s për ligjin për antidohan. Mi po asë njerë, unë s'kam qeni këtuar. Zakonisht kemi lënë vrejtje, edhe kemi lënë vrejtjen me gojë edhe me shkrim, dhe kemi, kjo ka qenë masa e ndërmarë, dhe më thonë nuk e kemi ndërmarë atë masën e fundit, e cële është gjobë me, dhe më thonë gjobitje e subjekt avarjes, por ne kemi vrejtë që edhe ajo masë krymë punë. Me 18 janar, ekipi jonë hulumtues i vizitoj 10 lokale në Ferizaj, prej të cilave gjeti që edhe gjatë kohës së drekës, 10:30 dhe në ora 2, në kohën kër inspektorit janë në punë, 4 prej tyre nuk e respektonin ligjin. Ndërto janë lokalet, në Qosh, Zaz dhe Piano. Sa po mundave respektojnë ata, komu si morë me dhejës dikosh përshamu në cigore, da morë në shkojnë a intervenën e mënerë nuk e lojnë më ti. Da këtu kësë komu si me posën, në botë, toblat makijatës përshamu se të kovës. Sa kërë pëpile janë i? Ta është desa, shkojnë anë me intervenu përshamu dhe të e dhezën. Dishishtë, na shkojnë, të ndërprejmë. A kanë qenë inspektoriatit dhe tash me jo vizituasi me janë? Po, kanë qenë edhe këna respektu në ligjin. Ka pos vrejtje, që ba jo që s'ka pos nevoj, nuk këna doli ashtë ligjit kërgjë. Se ka filluar të respektuat ligjit dohonit në lokalin tonë, duke pos parasushe ambientin, kështu që tash ne kemi probleme, duhet me në kuptuar probleme tonë, sepse ne jemi në konfrontim edhe me njeri ju. Kora, ashtë i mund ka thonë që une për këtë ditë këmë luftu. Qëka ti dhushat i personi? Kështu që kisha bo një apel edhe një lutje, të kenë pak parasysh edhe interesat tona, edhe interesat e duanxhive, të gjojna një farformule. Se kjo... Ligjë ndalon 100%. Po, ligjë ndalon 100%, po 100% nuk ka asë fondë. Inspektorët edhe këtu mundohen të arsutohen. Nësa i përket zbatimit ligjit, për mos pirin e dohonit, nuk është duke u respektu në atë formën e dëshirushme, mirë po me gjitha the, ka një zbatim bukur të këna që mund të them. E sa i përket gjobave, mund të them vetëm këto dy dit e funit, dhe me thënë dje dhe par dje, kemi shqiptu me dikun një 15 gjoba më zgaposha, rreth mos zbatimit ligjit dohonit. Në kemë lokale për shemë në komunë të Ferizajt, ku jo vetëm e qytetarë, po edhe e pronarë të biznesit. Kemë lokale që i prej fillimi zbatimit ligjit për ndalimin e pirës dohonit, nuk është shkel ligji asë njerë. Ose nëse ka po shkelet ligjit me punëtor sigurimit kanë lërgu qytetarin prej lokalit, se kemë edhe rastit, dhe me thonë, vedia është rritë, mi po hala qalon. Njëra ndër arsye që inspektorët na thanë që është faktor për mos zbatimin e ligjit të duhanit është mos procedimi i shpejt i lëndëve në përgjykatë. Vitin e kaluar, vitin 2013, i kam shqiptuar 9 gjoba, do të thotë, inicim procedurës, do të thotë, në gjykatën komunale divizioni për kundërvajtje Ferizaj. Megjithse, deri më tani, asnjë, do të thotë, fletë për arsye nuk është shqyrtu, do të thotë, prej gjykatës, ata kanë dhënë një përgjigje që kemi mjaft numër të lëndëve, do të thotë, edhe nuk kanë ardhur në radhë për me i shqërtu këto të paraqitje. Do të thotë. Paraqet problemi gjatë tillë vënimi i lëndëve ndaj të cilave ju shqiptoni gjoba për mos respektim të ligjit. Mund të më çalu, do të thotë. Do të thotë, po herë do kurdo.
që gjykata që merr vendimin, do thot, aja ka peshën e vet. Një ankesë të tillë pati edhe Ilirjana Zymberaj, drejtoresh e inspektoratit sanitar të Agjencionit të Veterinarisë dhe Ushqimit. Se nëse mbas 2-3 muajve apo një kohë më gjatë i vjen plet paraqitja apo rezultati edhe masa ndëshkuese personit, subjektit afarist apo subjektit apo personit fizik, pa marrë parasysh, atëherë ne do të ngadalësojmë zbatimin e ligjit. Mirpo, a mund të jetë vërtet që problemi më i madh se ligji nuk respektohet, na qen ka mos procedimi i shpejt i lëndëve në përgjykatat e Kosovës? Për të kuptuar këtë, ne i kërkuam të dim se sa gjoba i kanë shqiptuar inspektorët sanitar në gjithë territorin e Kosovës në 9 muajt e fundit që prej se ka hyrë ligji në fuqi. Statistika zyrtare na tregojnë se prej 50 inspektorëve sa i ka gjithë Kosova, janë lëshuar gjithsej vetëm 60 gjoba, që i bjen që një inspektor i ka shqiptuar jo më shumë se një dënim e gjysëm në gjithë punën e vetë nën mujore mesatarisht në gjithë territorin e Kosovës. Nëse mirët rroga atyre mesatare 250 euro, këta inspektor i kanë kushtuar shtetit 112.500 euro për 9 muaj dhe i kanë nxjerrë vetëm 8 dënime të proceduara që bëjnë 28.000 euro. Enver Peci, kryesuesi Këshilli Gjyqësor të Kosovës, mendon që problemi qëndron tjetër kund. Ai ankohet që lëndët që po i vinë gjyqtarëve nga inspektorët për pirje të duhanit nuk po kanë prova të mjaftueshme dhe flet paraqitjet nga inspektorët sanitar po dorëzohen të pa kompletuara. Një inspektor konstaton se në një vend publik, në një kafenet, që u jashtu, është pi duhan edhe u ndëgju era, se u nështë nuk është prove mjaftueshme për gjykatën me vërtetu se me të vërtetu pi duhan. Se vjen pronare apo vjen dikush thotë jo, këtu nuk u pi duhan edhe po jetë dy provat, do me thonë të kundër. Kurse qytetarët apo mysterin të këture lokaleve kanë mendime të ndryshme. Në loj, këne e pizja. A në të të njëve për ty nëse vinë të kuriatë dhe në gjenë për minimal? Ja, pyve të dihes. Êshtë 5 vëta? Po, a. A je që atë të formë 5 vëta? Jo. E pëse ka së të respektu të ligje? Pësha një të qenë kanë që të më respektu të ligje? Qa me bon? Ta që kanë fru këtë vendim, e i shodha respektu në gjithë si kur na. Se në nëjshë mi ullëmërana, po shko kështë i doni mi ullëjashtë. Bile mjë mi knatë shumë që ndalu mërana me pijë. A duhet me respektu? Duhet, sigurë që duhet. Nga të gjitha të dhëna që i ka ndjerë hulumtimi jonë 2 mujor, shifra më pozitive është ajo që vjen nga vetë qytetarët. Janë mbi 1.000 lajmërime që i kanë bërë qytetarët e Kosovës në Departamentin për mbrojtjen e konsumatorëve, që tregojnë që, me gjithatë, qytetarët janë më të interesuarit për të zbatuar këtë ligj. Vetëm një presion i tillë do të mund të sjellë në zbatimin e këtij ligji në një të ardhme, ndoshta të largët. Kjo ishte kreqja kemi përgatitur për ju sonte, po nuk mund ta kryej emisionin pa ja uru zonjës Tahiri Tetmarsin, urime Tetmarsin. Edhe juve jeta edhe gjithë grave. Edhe botës do të thoshë. Kaç kishim për sonte, faleminderit që erdhët këtu. Kaç kishim për sonte, vallëzoni, vazhdoni me na shkru në kallzo.com sepse pikërisht janë dikun një 5 hulumtime të reja që i kemi vërtetu pikërisht për shkak të juve qytetarëve të Kosovës dhe zyrtarëve të ndryshme që po na shkruani në kallzo.com. Ju falenderojmë shumë sepse po na çoni informata shumë të mira. Deri të ajtën e ardhshme, natën e mirë.